Po duhet kuptoj një gjë që se nuk e dia dëgjohet në ekran, po këtu në sallë është dikush që sa po mbaron kërcimi bën nga vjen a Castro. A ma bëj njërë? Mos e bëjmë se... Na e në qeshte. Është për fatë mirë për të gjithë, edhe për të gjithë. Edhe për të gjithë. Se më bestisë e ti. Ose ikë. Fajnë, ja, se... Po ndërhyu në performancë vazhdimisht edhe më shpërqendronte. Duhet ta thoja. Shumë bukur, Cindy. Ullu 10. Jo 10.